U dish të kalon të një javë që Ministria e Kulturës të reagoj për një nga masakrat kulturore, ato të shkatrimit të shtëpisë të flamurit në Korçë më 16 gusht. Në një dalje publike, zëvëndës Ministri i Kulturës Abas Hado u shpreh se monumenti kategorisë së parë do të rindërtohet në bashkëpunim me pushtetin lokal pas kërkesës që Bashkia e Korçës i bëri Ministrisë. Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sportit, në zbatim të ligjit, do të hartoj projektin e banesës dhe do të bashkëpunoj me Bashkinë e Korçës për ndërtimin e plotë të saj. Por paralelisht me konferencën e Tiranës, një grup qytetarësh korçar kanë protestuar sërish para shtëpisë tashmë të rënuar, ku Korça u shpall autonome nga Themistokli Gërmenji. Me moton "Korçar zgjohuni", qytetarët i kërkuan kryeministrit dhe Ministrisë së Kulturës për shpejtim të procesit për rindërtimin e banesës. Ne do i dërgojmë kryeministrit të Shqipërisë, kryeministrit të vendit, zotit Sali Berisha, gjithashtu dhe Ministrisë së Turizmit, Kulturës dhe Rinisë së Sporteve, një letër sensibilizimi, një letër ndërgjegjësuese për të menduar se çfarë do të bëhet me godinën e Republikës së Parë Shqiptare. Kjo godinë mbahet i gjallë frymën e shqiptarizmit, mbahet i gjallë Korçën dhe mbahet i gjallë në një farë mënyrë atë çka ne duhet ta trashëgojmë te brezat. Ministria e Kulturës ka pohuar se shkatrimi i monumentit ishte i qëllimshëm, por sipas saj janë organet përkatëse ato që do të japin përgjigjen përfundimtare. Nga ana tjetër, ministria nuk mbajti përgjegjësi mbi rënimin ndër vite të banesës, duke ja deleguar këtë kompetencë pushtetit lokal.